Fusion. Bashkimi Demokratik për Integrim ka vlerësuar se mosdalja e shqiptarëve në zgjedhjet presidenciale të 13 prillit edhe një herë dëshmoi vetdijen e lartë tek shqiptarët, ndërsa me këtë dhe i afirmuan fuqinë vendimtarëse si kombëtet formues në Maqedoni. Madje kjo parti përmes zëdhënësit partiak Bujar Osmani dha porosin se kur kryeministri Nikola Groeski sot afirmon të arriturat e qeverisë përpara shqiptarëve, ata janë si rezultati bashkimit të dy programeve, asaj të BDI-s dhe VMRO DPMN si partner koalicioni, dhe si janë zhgënjyese pretendimet e Partisë Maqedonase që ata sukses se ti mbajnë vetëm për vete. Ja konferenca për media e zëdhënësit të BDI-s Bujar Osmani në formë integrale. Të nderuar, Bashkimi Demokratik për Integrim edhe njëherë falenderon shqiptare që e kuptuan drejt thirrjen tonë për t'i thënë jo presidentit të njanshëm. Joja e shqiptarëve 13 prillit ishte një qëndrim bipartiak që tregoi vetdijen e lartë të shqiptarëve për momentin në të cilët gjendet vendi dhe sidat me të cilët pritet të ballafaqohet. Kur gjej tham jo presidentit të njanshëm, shqiptarët nuk u vërsulën kundër askujt në këtë vend të përbashkët, por vetëm se treguam gatishmëri për të marrë përgjegjësi për të sotshmen dhe të ardhmen e këtij vendi. BDI vlerëson se ky qëndrim i ynj edhe njëherë afirmoi fuqinë vendimtarëse të popullit ton si kombëtet formues në Maqedoninë multietnike. Ne sot vetëm disa ditë pas raundit të parë të zgjedhjeve jemi krenar se ky fuqizim i joni vetëdijsoi bashkëqytetarët tan Maqedonas. Disa ditë më parë Zaev, Gjedhe dhe Groeski për së pari herë kërkuan t'i drejtojnë kombit shqiptar, duke dashur t'i afirmojnë të arriturat dhe t'i prezantojnë premtimet e tyre për të ardhmen. Kjo tregon se në kampin politik Maqedonas çdo ditë më tepër rritet vetdia se matematika e numrave dhe politika multietnike nuk shkojnë bashk. BDI vlerëson se në paraqitjen e para disa ditëve të Zaevit, kur kërkon votën e qytetarëve shqiptar, është një hapër para, por jo i mjaftueshëm për të kuptuar drejt dhe sakt idenë e kryetarit konsensual që promovojnë ne kur themi kryetari konsensual duhet të jetë kryetari dy komuniteteve, atij shqiptar dhe atij maqedonas. Sot kur zoti Groeski afirmon të arriturat e qeverisë para shqiptarëve, gjithashtu është një hapër para, por jo i mjaftueshëm. Të arriturat që afirmon kryeministri janë të arriturat që kanë ardhur se rezultati bashkimit të dy programeve, të atij të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe të AVMRO-DPMNE-s. BDI vlerëson se do të jetë tej zhgënjyese nëse pretendimet e liderëve politik Maqedonas kanë për qëllim që t'i bindin shqiptarët sa ata kujdesen më tepër se sa për veten apo për përfaqësuesit e tyre politik. Në memorien e shqiptarëve thellë janë të ngulitur pasojat negative nga e kaluara kur të tjerët kujdeseshin për shqiptarët kurse udhëhecit e tyre i shpallin si të paaft. Shqiptarët sot kanë dy universitete, kanë institucione kulturore dhe arsimore dhe kanë kapacitete të mjaftueshme për të vlerësuar se çka është e mirë dhe çka është e keqe për ta. BDI shpreson se ky trend i vetëdijsimit të liderëve politikë Maqedonas për rolin vendimtarës të shqiptarëve do të rritet në drejtim të pranimit të realitetit se shqiptarët si komp janë shtet formues dhe se gjithë politikat dhe institucionet duhet të reflektojnë politikat e përbashkëta të dy komuniteteve, dhe jo politikat të superioritetit dhe inferioritetit të komuniteteve. Përbashkimi Demokratik për Integrim janë të papranueshme me tendencat për të vendosë supremacion në vendimarje të një komuniteti karshi komuniteteve tjera. Për BDI-n të drejt për të prezentuar dhe mbrojnë interesat e një kombi ka vetëm subjekti që merr legitimitetin nga ai komb dhe jo ai që ka shumicë votash nga një komunitet tjetër. Ne i fuqishëm besojmë se fuqia vendimtarëse 13 prillit ka reflektuar pozitivisht në vetëdijsimin e udhëhecësve politik Maqedonas për rolin e shqiptarëve në shtetin ton të përbashkët. BDI e fiton postin e kryetarit të Parlamentit të Maqedonisë në mandatin e ardhshëm të qeverisjes. Këtë informacione ka publikuar Liberta, se cila shkruan se burimet të BDI-s që dëshirojnë të mbeten anonim e kanë vërtetuar një lajm të tillë. Sipas këtij funksionari të lartë të BDI-s, posti i kryetarit të Parlamentit është marrë vesh që në momentin kur VMRO, DPMNE dhe BDI janë marrë vesh për zgjedhjet të parakoshme parlamentare para 2 muajve. Në BDI janë të sigurt se lideri i VMRO-DPMNE-s Nikola Groeski do t'i përmbahet marrëveshjes. Ata theksojnë se është e parëndësishme nëse Groeski do të fitoj 62 deputet, pasi edhe në vitin 2008-2011, ata kanë pasur 62 deputet, por kanë treguar konstruktivitet. Pikërisht në këtë periudhë, sqaroi nga BDI janë realizuar shumë premtime, siç ishte pranimi i pavarësisë së Kosovës, ligjit për përdorimin e flamujve me të cilin u legalizua flamuri shqiptar në Maqedoni, amnestia nga rastet e Hagës dhe ligji për përdorimin e gjuhës shqipe. Tani BDI konsideron se është koha që të fitoj një prej tre pozitave kyçe në shtet, kryetar shteti, kryetar qeveri ose kryetar parlamenti. Për këtë mandatet janë marrë vesh që pozita e kryetarit të kuvendit u takojnë shqiptarëve, ndërsa pas 5 viteve do të bisedojnë edhe për funksion president të shtetit.
Vendimi im personal nëse më pyetni mua them që zgjedhjet duke bojkotuar, por e dini se unë nuk mbaj përgjegjësinë përfundimtare për këtë. Këtë sipas burimeve të Dnevnik nga kjo partie pas ka thënë gjatë takimeve të fundit me anëtarët e partisë dhe me qytetarët kandidati për president Stevo Pendarovski. Me këtë përsëri hapë dilema nëse socialdemokratët me të vërtetë gjithnjë më shumë mendojnë të bindin votuesit e tyre që më 27 aprill të mos dalin në zgjedhje ose nëse merren parasysh deklaratat e liderit të tyre Zaev, këtëherë do të shkojnë deri në fund. Sipas burimeve Pendarovski në takime me qytetarët ditëve të kaluara ka thënë se për 13 prilli është jo legjitim dhe jo real, sepse rezultatet nga dita e zgjedhjeve janë të falsifikuara. Mu për këtë me arsyetim se pushteti sistematikisht po bën shtypje mbi votuesit me vite, kandidati i LSDM-s dhe koalicionit siç brifojnë prej atje ka menduar që eventualisht tërhiqet nga gara zgjedhore. Antarët e partisë në takimet në kuadër të fushatës ashpër kanë reaguar në diferencën e madhe mes tij dhe Gjorgja Ivanovit dhe kanë insistuar që Pendarovski të mos del në rrethin e dytë zgjedhor. Opozita zyrtarisht mban qendrimin se partia në pushtet ka disur zgjedhjet sepse sipas tyre diferenca për 120.000 votave është e pamundur në moment ku sipas tyre LSDM në teren ka pasur përkrahje të konsiderueshme. Pendarovski gjatë ditës së djeshme nuk është përgjigjur në pyetjen për bojkot eventual dhe për qëndrimet e ndryshme me kryetarin e partisë për të njëjtën çështje. Por në kundërshtim me deklaratat e tij në teren, lideri Zoran Zaev nga selia e partisë ka thënë se partia këtëherë do të shkojë deri në fund të procesit zgjedhor. Ai ka deklaruar se nuk beson në bojkot as siç thot ai të kenë për qëllim të bojkotojnë rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale dhe atyre parlamentare. Përveç diferencës së madhe në vota mes Pendarovskit dhe Ivanovit, e cila nga Instituti Pavel Shatev nuk prite, informatat për bojkot të zgjedhjeve u ngritën edhe me uljen e intensitetit të fushatës dhe reklamimit e limituara në rrjetet sociale, si dhe me idenë se LSDM më nuk do të mbajë mitingje të mëdha. 8 vitet e kaluara struktura qeveritare në Maqedoni nëpërmjet shumicës në parlament solli një varg ndryshime ligjore me të cilin bëri një projekt për diskreditimin dhe prishjen e dinjitetit të institucionit president shteti, komentojnë njohësit e situatave. Për profesorin për sisteme politike dhe ish ambasadorin Anë Ruzhin, ulja e ingerencave të shefit të shtetit është anomali, por do të pakuptimt madje që presidenti të zgjidhet në zgjedhje direkte, ndërsa pushteti ekzekutiv në mënyrë reciproke i shkurtoi kompetencat. Kur zgjidhet presidenti në zgjedhje direkte, parashikohet që ingerencat e tij në pushtet në ekzekutiv të jenë më të gjera dhe të pamohueshme dhe të sigurohet autonomia e plotë në zbatimin e funksionit. Nëse krahason ingerencat e presidentit të Maqedonisë të zgjidhur në zgjedhje direkt, konstatohet një rreth i ngushtë i ingerencave me tendencë nga MVMRO do pomënej që të njëjtat edhe më shumë të ngushton. Këto zgjedhje do të duhej përkundrazi të rrisin ingerencat dhe jo siç e bën KDPMN-ja të zvogëlojë ato ingerenca, vlerëson për Plus Info profesorin Anë Ruzhin. Karavani RDK-s ka vizituar vendbanimet e komunës së Vrapçishtit. Në këto takime, programin e partisë shpalosën deputetët potencial Vesel Mehmeti dhe Melia Kupi. Kreu i partisë Rufi Osmani argumentoi se humbja e kandidatit të koalicionit RDK-TDP në zgjedhjet e vitit të kaluara e la këtë komunë pa mbi 10 milionë investime infrastrukturore të premtuara dhe garantuara nga kryetari i Stambollit, investime që në këtë komunë nuk do të mund të realizohen në udhëheqjen e BDI-s. Osmani argumentoi se vendi udhëheqet nga një qeveri totalitare që ka shkelur rënë demokracinë, ka uzurpuar media publike dhe private dhe ka varfëruar skajshmërisht shqiptarët. Totalitarizmi në një vend fillon me kontrollin e plotë të mediumeve për të larë mendjen e qytetarit me gënjeshta permanente për projekte që vetëm premtohen dhe kur nuk realizohen. Pikërisht ky fenomen ndodh në Maqedoni ku VMRO DPMN krahas kontrollit të plotë të RTVM1-shit ka blerë nëpërmjet financimit të reklamues me paratë publike mediumet e shkruara dhe elektronike private dhe të gjitha televizionet nacionale, rajonale dhe lokale. Sot Maqedonia është Bielorusia, Rusia dhe Turqia e dytë në kuptim të mediumeve ku mbizotron teri plot informativ, ka thënë Osmani. Koalicioni për Maqedoni më të mire kryesuar nga VMRO do pëmënej mbrëm ka mbajtur mbledhje në Prilep. Duke folur para të pranishmeve, kryetari partijës Nikola Grueski ka thënë se partia e tij ka programin më të mirë në të gjithë Europën juklindore. Grueski konsideron se më 27 prill opozitën e presi një lumë votash për VMRO do pëmënej dhe për Gjorgje Ivanovin. Nëse ky do të ishte falimenti më 27 prill do të ketë likuidim. Zaevit i është bërë qartë se numri do të jetë edhe më i madh. Ai ka të qartë se VMRO do pëmënej është afër fitore së 62 deputetëve. Vetëm pak në nevojitet vetëm një hap. Për këtë arsye është i gjithë ky nervozizëm, për këtë arsye tani është fillimi një ere të re, ku manifestohet me fyerje, manipulime dhe nxirje të figurave publike, tha Gruevski.
Kryetari i Shoqatës së Gazetarëve të Maqedonisë Naser Selmani ka theksuar se do të ngriti një procedur para gjykatës për të drejtat e njeriut në Strasburg, pasi që gjykata kushtetuese ka refuzuar dy kërkesat për mbrojtjen e lirisë dhe të drejtave nga 6 gazetarë dhe të SHGM-s për shkak të largimit me dhunë nga salla e parlamentit më 24 dhjetor të 2012-s. Selmani thotë se do të përmbahet ndaj çfarë dokumenti për këtë vendim sepse ende nuk e ka marrë të njëjtin. Pasi që do marrim vendimin do shqyrtojmë dhe do t'japim përgjigje. Por situata është e qartë dhe nuk do të dorëzohemi, ky rast do të shkojë edhe në Strasburg, thekson Selmani. Ndryshe SHGM dhe avokatët do të presin që të marrin vendimin e gjykatës, me arsye timet dhe të shqyrtojnë detajisht, por sipas tyre është e çuditshme pse nuk i kanë ftuar në seancë. Lëvizja qytetare zgjeu shpreh indignat të thellë me mospajtim lidhur me fjalorin e kandidatëve për deputetë shprehur në tubimet parazgjedhore të cilët janë në vijim e sipër. Fjalori i përdorur sipas tyre është et skandalos dhe i tejkalon normat e qytetarisë dhe mirësjelljes publike. Të gjithë kandidatët për deputet dhe folës në tubime parazgjedhore duhet të kenë parasysh që para tyre gjendet sovrani zgjedhës i votues i qytetari. Keq përdorimi mundësisë së shprehjes së fjalës së lirë nëpër tubimet e fushatës parazgjedhore paraqet një akt të mosrespektimit të qytetarit dhe kombit në përgjithësi. Shqiptarët që marrin pjesë në përtubime dhe publiku i gjen nuk meritojnë një gjuhë të tillë ofenduese, por ata presin të dëgjojnë oferta, platforma, programe dhe vizione për ardhmërinë e tyre në mënyrë që të mund të përcaktojnë se kujt do të japin votën. Zgjohu i fton të gjithë folësit e tubimeve parazgjedhore që të sillen në suazat e kodit të mirësjelljes publike dhe në fjalimet e tyre të jenë më të kujdesshëm ndaj qytetarëve. Respekti ndaj sovranit paraqet nivel minimal të etikës së komunikimit, të cilës duhet përmbajtur pa përjashtim, thuhet më tej në reagimin e zgjohut. Pas konferencës për shtyp të Zoran Zaev, kryetar nga LSDM, në të cilën ai akuzon Nikola Grueskin se ka marrë 2.400.000 euro nga shitja 51% të aksioneve të Makedonska Banka, me reagim është paraqitur edhe VMRO DPMN, në të cilën thuhet. Konferenca për shtyp e Zoran Zaevit është totalisht që e sakt dhe me gënjeshtra. Zoran Zaev po trillon dhe halucinon. Kryetari VMRO DPMN-s Nikola Grueskin nga askush dhe asnjëherë nuk ka marrë para si ka qenë pronari ndonjë firme. As nuk ka bler dhe as nuk ka shitur Makedonska Banka. Kryetari VMRO DPMN-s do të ditë për shpifje. Deri më tani janë toleruar një numër i madh i gënjeshtrave, ofendimeve dhe manipulimeve, por sot Zoran Zaev kaloi kufirin. Kjo gënjeshtër është tepër dhe nuk do të kalon ashtu lehtë. Zaev le të vazhdojë kështu para popullit që të mund të ja shihni fytyrën e vërtet plot me urrejtje, gënjeshtra dhe intriga, thonë nga VMRO DPMN. Zoran Stavreski gjen në Prilep theksoi se në programin e Gjorgje Ivanov ka projekte të cilët janë të rëndësishme për Prilepin dhe të cilët i kanë kërkuar biznesmenët, projekte me të cilët do të mundësojnë kushte më të mira për biznes në Prilep dhe që të hapen vende të reja pune dhe të ketë investime. Një projekt i tillë madhor është ai ndërtimit ekspres të rrugës nga Gratsko deri në Prilep, komplet rrugë e re prej 28 kilometrave, me të cilët do të na shkalohet gryka dhe do të bëhet rrugë moderne me 4 korsi dhe me të cilën Prilepi do të lidhet më mirë, theksoi Stavreski para qytetarëve të Prilepit. Partit politike sot vazhdojnë fushatën për zgjedhjet të parakoshme parlamentare dhe për rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale të caktuara për datën 27 prill. Kandidatët për deputet të Bashkimit Demokratik për Integrim do të mbajnë tubim në Resnjë dhe takime me qytetarë në manastir. Partia Demokratike Shqiptare do të mbajë tubim në Studeniçan. Rilindja Demokratike Kombëtare do të ketë takim me qytetarët në Tërnov, Patalisht, Sërmnov, Llakavicë, Turshani i Madh dhe Turshani i Vogël. Koalicioni për Maqedoni më të mirë, i kryesuar nga VMRO DPMN dhe kandidati për president Gjorgje Ivanov, sot do të mbajë tubime në Vinicë dhe Berov, ndërsa takime me qytetarë në Peçef. Ngrom do të mbajë tubim në komunën e Butelit, ndërsa do të ketë takime me qytetarët në komunat Karposh, Çair dhe Aerodrom. Kryetari Aleancës për Maqedoni Pozitive Ljupço Zikov do të vizitojë sot fshatin e fëmijëve në Shkup. Ministri i Punëve të Jashtme Enver Hoxha i ka thënë të njëjtës se po angazhohet maksimalisht që misionet ndërkombëtare të pranishme në Kosovë, të cilët kanë qëndrim neutral ndaj statusit të Kosovës, të ndryshojnë atë dhe ta pranojnë shtetësinë e Kosovës. Qasja jo ndaj OSBE-s dhe ndaj shumë institucioneve që veprojnë në Kosovë falë rezolutës 1244 është se këto misione që gjoja kanë qëndrim neutral ndaj statusit të Kosovës, të ushtrim televizin drejt një statusi pozitiv për Kosovën që të pranojnë realitetin e shtetit të Kosovës dhe të pranojnë Kosovën si shtet, ka deklaruar ministri Hoxha gjatë një deklarimi në rregull të kuvendit të Kosovës.
Presidenti Rusis Vladimir Putin ka hedhur poshtë pretendimet se ushtarët apo agjentët rusë janë të përfshirë në trazirat separatiste në lindje të Ukrainës. Duke folur në sesionin e tij vjetor të pyetjeve përgjigjeve me publikun, Putin ka thënë se vetëm banorët lokal janë të përfshirë në ato trazira, por për herë të parë e ka pranuar publikisht se forcat ruse kanë qëndruar prapa forcave vetëmbrojtëse lokale gjatë referendumit të Krimes në muajin mars. Putin ka thënë se njerëzit në juglindje të Ukrainës janë të shqetësuar për të ardhmen pasi siç e shprehu referendumi jo kushtetues në Ukrainë në muajin shkurt. Ai ka thënë se autoritetet e reja të Ukrainës janë duke çuar vendin në umner. Ky është sesioni 12 i pyetjeve përgjigjeve për Putinin, ai zakonisht zgjat disa orë.